Lënia e dyshimit dhe thashethemeve. Në një shoqëri njerëzish të paditur, disa prej tyre kanë zakone cilat u janë bërë pjesë pandare e jetës. Këto zakone janë ushqimi i dyshimit për të tjerët, futja e hundëve në punte të tjerëve, apo përpjekje për të mësuar gjërat e fshehta të jetës së tjetrit, të cilat nuk u duan as pak, dhe thashethemet, marrja në përgoje të tjerëve dhe të folurit prapa kurrizit. Këto dy sjellje zakonisht bashkëshoqërohen sepse dikush i cili merr në përgojë dikë tjetër vepron kështu sepse ka mendime të padenja, të mbrapshta për të. Po ashtu, dikush që fut hundët në puntet të tjerëve sillet në këtë mënyrë sepse ai është dyshues. Në udhën e Kuranit nuk ka vend për këtë lloj sjellje të pakëndshme dhe Allahu i urdhëron besimtarët për ta shmangur atë. O ju që keni besuar, më njanoni shumë dyshime, se vërtet, disa dyshime janë gjuna. Mos e spiunoni dhe mos e përgojoni njëri tjetrin. Mos vallë dëshiron dokush prej jush të haj mishin e vllajt vetë të vdekur. Sigurisht që ju do ta urrenit këtë. Kijeni frikë Allahun. Me të vërtet, Allahu është pranues i pendimit dhe mëshirë plot. Sure Huxhurat 12. Fjalët e Allahut ndrisin gjithmonë në mendjen e besimtarit, i cili me kujdes largohet nga sjellja e padëshirueshme për Allahun. Ai nuk përpiqet për të mbledhur të dhëna për njerëzit e tjerë me qëllim të keq. Nuk flet asgjë të pakëndshme apo diçka për të cilën është i pasigurt, apo që të lëndonte ndjenjat e të tjerëve. Ai nuk kapet në hamendje ziliqare për një njeri rreth të cilit nuk di asgjë. Mendimet e tij rreth një njeriu që nuk e njeh mbeten gjithmonë të mira. Ai flet vetëm për anët dhe cilësitë e mira apo tërheqëset të tjetrit. Kështu duke marrë shembullin e sjelljes së besimtarve ndaj një shpifje drejtuar grave, Allahu thot në Kur'an se kur një besimtar nuk është i sigurt në lidhje me dikë tjetër, duhet mendoj gjithmonë mirë. Kur e dëgjuat këtë përgojim, përse besimtarët dhe besimtaret nuk menduan mirë për njëri tjetrin dhe të thoshin, kjo është pifje e qartë. Sure Nur, 12. Besimtari përpiqet gjithmonë për të menduar mirë për familjen e tij, shokët dhe ata që e rrethojnë. Gjithashtu ai përpiqet të flasë për udhëzimin dhe t'i bëjë edhe të tjerët të veprojnë po ashtu. Por njerëzit janë krijuar harrues, si pjesë e provës së tyre në këtë botë, dhe ata mund të gabojnë, por kur bëhen të ndërgjegjshëm për sjelljen e tyre të gabuar, ata kërkojnë strehim në mëshirën e Allahut dhe kërkojnë falje prej tij. Lënia e talljes. Sjelljet tallse janë mjaft të përhapura mes atyre grupe njerëzish të cilët jetojnë larg Kuranit. Mes njerëzve të paditur, disa mund të tallin të tjerët duke vënë në dukje të metat e tyre, gabimet, çrregullimet fizike, veshjen, mungesën e pasurisë, varfërinë, pakujdesinë, sjelljen, mënyrën e të folurit dhe shkurtimisht, po thuaj gjithçka në lidhje me ta. Për t'u tallur me dikë, ata përdorin disa fjalë, gjeste apo disa shprehje të fytyrës. Për atë që vjen në lojë të tjerët, nuk ka fare rëndësi se mund të lëndojë ndjenjat e tjetrit, ta dëshpëroj, ta shqetësoj, ta inatos apo ta vër në ankth. Ajo që ka rëndësi për ta është rritja e mendje madhësisë së tyre dhe poshtërimi i shenjestrës së talljes. Në Kur'an, Allahu i ndalon njerëzit prej talljes së të tjerëve. O ju që keni besuar, asnjë burr prej jush të mos tallet me burra të tjerë, se këta mund të jenë më të mirë se ai. Gjithashtu, asnjë grua të mos tallet me gra të tjera, se këto mund të jenë më të mira se ajo. Mos e nënçmoni dhe mos e qesëndisni njëri tjetrin me nofka të këqija. Sa e shëmtuar është të thirresh në emër të keq, pas pranimit të besimit. Ata që nuk pendohen, janë vërtet keqbërës. Sure Huxhurat, 11. Në një varg tjetër, Zoti ynë shpall. Mjerë për çdo përqeshës, shpifës. Sure Humeze, 1. Dhe i paralajmëron njerëzit, të cilët sillen në këtë mënyrë të shumtuar, nuk i zbatojnë urdhrat e Kuranit dhe nuk e vrasin mendjen fare për llogarinë që do t'i japin në botën tjetër.
mes besimtarve nuk lejohet asnjë formë talljeje. Ata e din se është Zoti ynë, ai i cili i ka dhënë çdo kujt pasurinë, bukurinë, zgjuarsinë, talentet dhe cilësitë e tjera. Ata kënaqen prej cilësive të mira që vënë re tek tjetri, sepse kërkojnë kënaqësinë e Allahut edhe jo atë të vetes së tyre. Besimtarët nuk kanë mendje madhësinë dhe zilinë, që janë tipare të shoqërive ignorante. Për këtë arsye, ata janë gjithmonë falës, dashamirës dhe të thjeshtë me njëri tjetrin. Njëkohësisht, besimtarët e kuptojnë se të metat që shohin tek tjetri janë sprova prej Allahut. Për këtë arsye, ata nuk kërkojnë tërheqjen e vëmendjes ndaj këtyre defekteve, por i mbulojnë ato duke u sjellë mirë. Ata shmangin me kujdes edhe veprimin më të vogël, mimikën apo dhe fjalëzën më të imët që përmban tallje.